finale. Edhe çmimi ishte nat Big Brother, në Big Brother 7, çmimi dhe sot thonë sa ke që ta hëngrën hakun. Ishte viti i nisma nga televizioni Top Channel në atë kohë, mos i vrisni vajzë, sepse po ndodhni shumë vrasje dhe shumë situata të tilla. Dhe pastaj ishte nisma televizionit në lidhje me këtë gjë, dhe atë vit çmimi në vend që të jepi siç jepi çdo vit për konkurrentët më të fortë dhe atë person që ka mbajtur për 100 ditë formatin, ndodhi që një vajzë në Vjenë që ishte konkurente në Vila, kishte ardhur nga jetimoria dhe na tregon një histori të dhimbshme që nga hyrja deri në fund s'tregoi asgjë më tepër dhe ndërkohë shpeshherë ishte kontradiktore me atë që thoshte dhe qëndronte gati një muaj përpara për edhe me fustanin e finales për të marrë çmimin e madh. Ne ndërkohë që ishim super konkurrent që po luftonim me njëri tjetrin aty, luftonim thojza, edhe po mbanim një spektakël me gjithë energjitë. Ndërkohë shohim një person që direkt thot un kam gati fustanin e finales. Domethënë edhe rrinte shumë qetë, dinte se çfarë priste dhe gati vetëm për të marrë atë titull dhe atë çmim. Por i këto gjëra janë të kuptueshme. Tashmë gjithë publiku e di si funksionon një gjë, kur çmimin e merr një pamerituar në fakt është për të ardhur keq, sepse ai publik që ju ndjek, ai publik do ju shtohet edhe shumë më shumë dhe do krijojë besimin tek një produksion e akoma më tepër, por prapse prap do ju ndjek, do ndjeki për figura të tjera, është e kuptueshme edhe kjo tjetra. Por nga njëherë, një çmim i mohuar të vlen më shumë se një çmim i fituar. Dhe për mua ka qenë gjëja më e mirë që mund të më kishte ndodhur. Kisha nevojë sa skanat për ju për ato lek, për edhe kur nuk kërkova dhe nuk u ankova për një gjë të tillë, domethënë as kur isha në program, gjithmonë duke treguar karakterin e fortë, jo lypsarin siç shpeshherë konkurrentët bëjnë, jo njeriu që me zipresin një format t'ia heqë gjitha hallet për të fituar një format. Dhe tregova fort zvlerë karakter, sa që u mbajta mend deri në ferma VIP 1-shin, mbas 10 viteve u ftova për të qenë pjesë e ferma VIP 1-shit.